Çështja është që deputeti ka qenë në konflikt interesi dhe kushtetuta parashikon se duke qenë në një pozitë të tillë duhet t'i mbaroj mandati apo t'i jeti pavlefshëm ai. Ne na duhet të provonim që në kohën që ka qenë deputet ka përfituar fonde publike dhe kjo është e provuar. Kushtetuta nuk thot se ka lidhur kontrata apo s'ka lidhur kontrata, por thot që ka përfituar apo s'ka përfituar fonde publike. Që ka përfituar fonde publike është tashmë e provuar si që gjuat e pranoj dhe vetë. Nuk e ndan parlamenti nëse e lidhi kontratën në mëngjes, si thot Koçua, dhe mazdite e mori mandatin nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, sepse është dhe kontrata që e ka lidhë në datën 2 gusht, si që e përmënda, me komunën Rushbull. Tani, u mundua dhe doli këtu dhe thot që unë e mora mandatin ora 6 mazdite dhe kontratën e kisha lidhur në 2 drekës apo 11 të paradites. Nuk është ky problemi, nuk e ndajmë dot ne këtu në parlament këtë gjë. Ne ndajmë këtë, në momentin që ka qenë deputet, ka përfituar fonde publike dhe kemi të provuar. Është gjykata kushtetuese që duhet ta shqyrtojë çështjen dhe të japi verdiktin e saj nëse është e drejtë kërkesa apo nuk është e drejtë kërkesa. Ajo që po kërkojmë është mos i fshihemi gjykatës kushtetuese. Edhe sikur ta pranojmë që deputeti Kokdhima është i pastër, le ta gjykojë gjykata kushtetuese të arrëzojë kërkesën. Por që ju të përdorni parlamentin për t'ju fshehur gjykatës kushtetuese, kjo është antiligjore, antikushtetuese, është e padrejtë. Ajo që po kërkojmë është që çështja të shkojë shqyrtohet në gjykatën kushtetuese.